процес волны. Уж я эксперт от четвертого. Të ndëruar me shtërëtëji, se cim të utje me rrjedhën e misionit, tek pjesa 3, mësafiri në studio, ku përsët kam tëftuar Arbëna Sadikun, i ndëruar për shëndetim i sërë dhe. Shëndet i fanë gjithë përsis. Atëherë, pa dyshim që çdo analist politik apo njës i politikës, pa dyshim që i ftuar në studio televizive, ka me kanë krye tema, ose krye lojmi hapje urës i Britë në Veritë të vendit apo në Mitrovicë, ku që tashmë është krye tem edhe është një kosisht një vendim të paktën për një pjesës për shifës e vendimi mirë, por që kemi faktorin ndërkombëtar e cili në asë një formë dhe një asë një mëni nuk është duke lëshuar për, kemi edhe shëbat, kemi edhe pra ambasadorët tjetë cilët janë kategorisht kundër madje BE-ja si pasdhënëse të saj. Petër Stanur paralajmëroi që mund të ketë edhe pra sankcione të tjera shtesë veç aty që i kemi ndaj Kosovës. Si i keni po këtë vendim të qeverisë Republikës së Kosovës? Po, faktikisht është e vërtet që hapja urës, ndonë se e për qytetarë ka qeni hapër dhe ma parë për vetura, realisht ka qeni nevojshme të bëhet dje jo të vëndohës sëtë, por ideja e koordinimit që ka dalë nga bashkëtia ndërkëmtare është për faktin që ajo pjesë disi ka qenë, le themi, deri tani në një kontrol të më tepër të këforit, dhe kësisoj qytetarëve, ka pas ma shumë qytetarë sërbë se sa të etnive të tjere veçëdresht të tyre shqiptarë, dhe duke pas parasysh dhe më thonë që përveç tjera o Kosova nuk e ka ende të rëmbullaksua shtetësinë e saj, nuk është pjesë antare organizatë së Kombeve të Bashkume, dhe nuk është e pranuar nga gjitha vendet të BE-së. Aspekti juridik e ka pamundësu këtë haqë që të kemi lethejmi një farë lëj hapje të asajure, jo për faktin si simbolik, po për aspektin ndërkëmtarë, sepse e kemi padhe ma përpara në disa për deklaratave të kujtit, po dhe veçanërisht të prezidentit Amerikan, në duke kërë zhjedhër atër para 4 viteve, së 3 vite gjithë zotë i Biden, ku thëtë që qështet sa i përket ato që ndërlidhë dërët një kjëmë disë shqiptarë dhe sërbë do zhjithë për më mes dialogu, për faktin se Kosova u thishtë nga dy dokumente në pjesët matë më dhe ku jetoj shqiptarë dhe lënë deklarata pavarësis, kështë dhe pjesën ku jetoj sërbë dhe lënë rezoluta 2244. Dhe kjo rezolut nuk mund të ndërohet pa një vendim të rritë e këshillit sigurimit, vetë pja mundësi se qka mund të bëhet ma të jështë, në rrasë të mirën vesh palet si që është Kosova dhe Serbia dialog për zhjithën e problemeve cilat ta i ka në tavullin e bisedia. Kondër ta, e sjallë Kosova në një pozicion, le themi, jo të këndshëm, kuptimin asaj që kjo mund të shërbej një vendim populist për Zotin Kurtin, kuptimin asaj që të mbledh disa vota për zhjithët e arshme, por në aspektin ndërkombëtar, le themi, e dëmtar shpejtim për shkak se e thash, e kom thonë edhe diku tjetër, pa e thamë edhe këtu për sot në këto rrethana, le themi, gjeopolitike, Serbisi ka vendosur shumë të hapi urës për shkak se ata presin që pasoj të krijojë një incident të caktuar, ku pastaj fajin do t'ja lënë qeverisë së Kosovës dhe aleatët që po e mbështesin ato kryer me Francën dhe disa shtetet të tjera, do t'a fajsoj Republikën e Kosovës për vendimet njanshme, gjë për cilën ne nuk do të duhej të ishim, si më thonë, komand, për faktin se Kosova e thashe e ka ende një status sui generis i cili nuk është ende i krye, dhe do të jemi shumë kujdesshëm si veprojmë tutje. Dhe ky vendim i qeverisë do ta prolongoj se përket procesin dialogut të Kosovë-Serbi? Po, faktikisht, kjo vendim është dhe se rjedhoj ose pasoj e dështimit e dialogut në disë Kosovës dhe Sërbis, veçanërish dhe mjecuzve që kanë kriju këta Unionit Evropian, dhe dheri diku edhe i Shëbeas për faktin se Shëbeaja ka qitë ma te për si një farë lëj, le temi mbështetësi në prapakuinit, avi këti dialogu për esencialisht dhe në aspektin thelpsor ka qeni kjo që drejt për drejt bëja, por fakti që paramendojit farsitate ka pruhu e qeveria, le temi, ose Unioni Evropian Balkanin, ku thëtë që e ka, se Kosova e bëndhire që të hjeket ura, ose të lirohet ura, le temi, të hiqen barikadat me disë komunikimit të shqiptarë dhe sërë, kurse bëja, po thëtë që ura të blokohet, dhe mund që i bije që është kundërshtim të plot me vetë, le temi, ato njësëmat që i bëmë bëja për levizje të lirë dhe pa dalime ndërmjet qytetarëve
jo vetëm brenda BE-s, por edhe jashtë saj, dhe të regojë që konteksti politik është më i rëndësishëm se sa pjesa tjetër, ose si duket që përmes saj ata dëshirojnë që kjo çështje të zgjidhet në dialogun mbi Kosovën dhe Serbisë, dhe qëllimi final i serbëve të Serbisë dhe aty që jetojnë pjesën veriore është që të themelohet asociacioni komuna më shumë i serbëve, dhe ata nuk janë ngatshëm, le të themi, ta pranojnë një hapje të urës të tillë, veçanërisht ata ajo pjesë e vogël e popullatës që është e temi ende ndikuar nga politika Vučićit dhe deri dikurisa Serbatje, së që janë të nëvarur direkt nga pensionet të Serbis dhe ndihmat të tjera, dhe të mundohen dhe të përpiqen që njerë pastaj t'i kjesi kërkesa për një jetë matë mirë, dhe ato kërkesat për një jetë matë mirë, dhe të sigurt të jenë dhe mund kërkesa politike që në sen qëllimi final politike kanë krimin asociacionit. Kurse kondër taj që farë përbën Kosova është le temi që për përdorë dhe rediko për aspekt popullet, kuptimin asaj që kjo i shërbren pikës pari për mobilizimin e votës elektorale për zgjedhjet të ardhshme, dhe në ndë dhe rediko e shqet bashkësit ndërkombëtare si mund para një akti të kryur, ku faktikisht ata përveç që zbëlloj dështimin e tyre këtë dialog, edhe për gjithën situatat palakmushme ku janë ose thire si vendet demokratike dhe për bojë thirje për ndarë jetnike në veriun e Kosovës. Andaj, këto situata janë, le themi, si pasoj, jo vetëm e gabimeve që po i bën Kosova, po dështimit të zbatimit marveshjeve të Bruxellit të ndërbjetuara nga Unioni Evropian ndërbjet Kosovës dhe Serbisë. Por që me 20 janar 2017, një marveshje e BE-s është për hapjen e urës së ibrit, pra që vlen edhe për veturat. Pra nuk është kjo tash e re, ka qenë realisht një marveshje, ka qenë një vendim që... Në fakt është ashtu, po ne kemi pa që ajo marveshje nuk është jetësuar praktikisht dhe si duket problemet... Se duhet të hidërohet BE-ja në këtë rast ku është një marveshje? Mendoj që edhe BE-ja, logika që ata pa e përdori nuk është që të kjojët një marveshje ri, po të negociot zbatimi i saj në praktik me komunitetin sërbë, ata e që ujnë letemi, në veriju në Kosovës, po dihet që bëhet fjallë për Sërbinë, sepse i komunitet varë tërsisht nga interesat ose influenca e qeverisë sërbisë për brenda Kosovës. Pra ndaj, veprimet një anshme, nëse ka një mbështetje, është në regullë, por gjasat ishit dëvogla, sepse ne pa më deklaratat publike shumicës e vendëve, ma dje edhe të vetë SBA-ve, që nuk e mbështesin një vendim të tjilë, dhe mendoj që hymë në një rrezik potencial në kuptimin asaj që përveç më sfitojmë në aspektin ndërkombëtar, edhe të kemë njësa pojena të humbur në aspektin diplomatik. Kështu që së mamë veprimet të tjila, unë mendoj që pa koordinuara nuk i sillin të mira Kosovës, ndonë se në kuptimin praktik dhe popullis mund të duken si elemente kështu frimzuse për masat, sepse po bëhet një risje se në diqka e re, po në sensë sovranitetin ty ta kryon besimi që kanë qytetarët në shtetin të cilin te ju afranë dhe sigurin, dhe i besim sigurisht që kryon gradualisht, sepse unë e di që policia Kosovës e shumë profesionale dhe atjen veri, ko është mundu që të kryej sëndim të ligjit dhe mas njerë mos tjetë kunder qytetarëve sërbë që jetojnë atje, por dim që edhe influenca e Beogradit e bën atës që ata dësëran dhe njëherë një pjesë të një pa dëshiren e tyre janë në gjendje kritike, sepse së pari të kuptojmë që veria i Kosovës është një popullat shumë e varfër, e cila ka jetu për 25 vite në një situatë te për të pakëndshme, herë me presjone nga Beogradi, herë nga bashkësia ndërkombëtare, herë mund ka pasur probleme me qeverinë e Kosovës, ata duke ndodhe pranë këti të rekëndshi, janë një gjendje, le të themi, si më thonë në kështë të komas politike, cila le të themi i bënd pafëqishëm, për në anën tjetër edhe ne nuk nga bënder që të veprojmë njërë njashme, pasi që edhim që Kosova shtetin e saj ka ndërtu e pikrisht në një pavarësit e mbiqqyror, dhe ajo pavarësit në mendoj që ka kaluar një pavarësit të koordinuar me ndërkombëtarët, që mund të kalej proceset e saj atërë kur ne le të themi imi antari plot me drejta plot, asë si shtetet e tjera në organizatën e Komunit Bashkume. Do të ketë sankcionit të reja apo masat të reja ndaj Kosovës nëse kryeministri Kurti nuk zbrapset e që përshifet që nuk ka sinjale për të kryer mbrapa? Po gjasat si duket janë, përveç që masave që le të themi mund të jenë qoftë politike apo ekonomike, edhe barikadimi i urës nga KFOR-i do të ishte një element shumë
i kesh për Kosovën, se i bie një farë lloj se më anë që Kosova nuk ka sovranitet në pjesën veriore. Po që ka pas shumë spekulimi se për këtë këfodit, por që a i tha që nuk duam të mirë me spekulimi, pra ka lënë shumë hapsirë, në fakt, pa qenë me një anë, po anën tjetër. Shikoni, ne po i thirrme gjithmonë në ato që është qëndrim zyrtari i shteteve të Kuindit, ata kanë theksu që nuk është mbështetje dhe ty një këtë veprim, dhe në njëtën ko, le të themi, ata nuk përkrahin që të kalojnë veturat në këtë fazë në pjesën veriore nga pjesa jugore Mitrovicës dhe mbetemi me këtë që më kanë dështëm. E kodrë dhe se shka fshijet pas saj është që është tjetër mund ketë ndërsa në një shtetë. Le të themi si Gjermania apo dikush tjetër që mund të japë një përkrajës e mbështetje, le të themi më të madhe qeverisë e Kosovës dhe Zotit Kurti, si që ka ndodhër me parë në vazhdimësi, por kjo me sa ne kemi pa nuk është publike, nuk është që ne kemi lezu diqka të tjilë, e këndër ta nasjellë, le të themi, në situatë dhe pasoja jo vetëm politike, po dhe diplomatike, sepse Kosova pa ndihme në ndërkëmtarë nuk mund të ndarësohet po thuj si nas një organizatë ndërkëmtarë. Oje, pastaj do të aminenanëm do shta procesin që në rrasë do t'jepët një opcion diplomatik për hapjen e kësaj letemi ura, apo këti konteksti politik të zhblokohet atje, do t'jeti pa mundur sepse palja ndërkëptarës do t'pranoj që të themi të jetë palja ndërmjecuse për faktin se Kosova dhe të merë sankcionet e reja, oje, ne kemi palë të sankcionet më të lehta që kanë qenë ekonomike për fondet IPA, që pa një, si për thonë kështu, vendosën shumë letë, po pasaj të hiqen në shumë shtirë, sepse për të nuk vendosë vetëm një shtetë, po janë 27 shtetë antarë, dhe pas për tyre janë që nuk e ka njohër Kosovën, dhe problematikat të tila do t'jenë në manë në vazhdimësi. Pra ndaj, unë mendoj që një mendje racionale politike thot që në do t'jë jemi të kujdes shumë këtë rritim, dhe natërrisht që hapja urës unë mendoj që është një hap pozitiv, por a i do t'duhej të bëhej dhe t'evi me një mbështetje s'paku dhe shëbas. Është dhe shka tjetët dhe shta politika Unionit Evropian, po pak të mbështetja e shëbas dhe duhej të ishte dhe t'evi qoftë, dhe t'evi traqa, po edhe në ndërdije të kësaj qeverije. Pra ndaj pa, le më themi, bekimin nëse lejnë t'y në kësideraj që është një gabim për faktin se jo vetëm sot përsot kemi po krizat të mla në botë, jo dini që Ukrajina sot përsot ndodhë në një luft, dhe ytë shëbëan për gjithdo veprim të sajnë raport me Rusin, për shkak se edhin që i vetëmi shtetit cili mund të përbalët në elemente makro, se le temi elemente të mla të politikës globale është Shëbaja kunder Rusis, dhe nuk mund t'i kundervijet një shtetë veçma, si që është Ukrajina vetë veti ju ati shteti ka që të malë, por duhet nevoj alianca dhe vetë, esenca aliancës në kuptimin politikë, por në sferat të tjetëra është rritja fuqisë. Unë Kosova në aliancë më të tjeret është me fuqeshme, më të rritë fuqinë dhe prezentin e saj gjdo ku, edhe për brenda Kosovës, për edhe ma gjërë, kurse vetëve është dhe mëhonë jo potente dhe e kryan si mëhonën problemet pa qena cilat letemi janë të padakërdua me bashkësit në këmëtare. Por që është përfolë edhe në hetë, përmënet pra disa kohë është edhe shumë gjatë, që është palemruar hapja e urës, do të nuk është diçka që ka ndodhë këtë rrasë befasisht, sukur se ndodhë i pëthuaj se me dinarin. Kjo është diskutuar vitin e kaluar, pra ka qenë herë pasere paka shumë si temë që do duhet të hapë. Po mirë, nëse kjo vërtet ka qenë kështu atërë në shtoj, si më anë atë hipotezën, se pse Kosova ose vetë qeveria sot nuk ka vepruar sfori të hapë urën, pas taj të bëj PR-in politikë. Si duket kjo është, si më anë thikë me dyteja, njërë në anë të provojmë të hapë, po në rrasë se nuk mund, ma tërë të hedhin fajnë të bashkëtia ndërkëmtare dhe partit e opozitës, se ja që nuk nga u lejua të hapaj, sepse dëshira jo nështë, më që i bje këtë është në politikë, le temi elektorale, si që është e rasti fundit me vrasjën e Zotit Dehari, ku partia cila e ka pushtetin edhe i ka gjitha institucionet dhe mekanizmet drejtësisë nën kontrol, bënë protesta dhe më këndër vetëve i të sësaj që i bje është një farlejnë në nësensi, le themi, politikisoj dhe veçanë. Dhe politikat të tila janë populiste për marën e sa ma shumë votave, po në kuptimin e shtë ndërtimin... E urës e i bitë është për vota, që është elektorale? Po, unë mendaj që është elektorale, për shkak se është një vetë zëdhorë dhe vetë fakti
që bëhet dhe ma një farë lëj kështu shpejtësie këti veprimi është për të arritur maksimizimin e votës dhe për të leju pas taj hapsirë krimit asociacionit pas zgjedhjeve. Ku do t'ju thuaj qytetarëve, le themi se mirë, ne po e pranojmë asociacion, po kemi përfitu dhe mund që kemi edhe qarkullim të lirë nga jugu në veri, o e kësisoj dhe mund e bire njëjta gjësë, sigur që ata që po kërkojnë sërbë, dhe mund ata po thujnë që ne imi të gatshëm të ulmi të bisedojmë, po fillimisht do të hapni rrugë asociacionit. Man, veprimet janë ndryshme dhe kanëveshlimi është të ndryshëm që nga palja sërbë dhe shqiptare, përdorin të dyja naturisht verijun për qashtje elektorale, po fatë barësisht ose fatë këtësisht në Sërbi zgjedhjet janë kry, kusë ato në Kosovë ende dheri në fillim të vitit të arshëm, dhe gjasët e në matë mos të përdorin nga Kosovë, sepse Sërbia veç i ka kryin, dhe nëse në rrasë se nuk kemi zgjedhjet para kërshme atje përshkak se ka protesta masive kundër Vučićit, madje edhe vetë shqiptarët e Luginjës atje u qunë kundër tij dhe pasivizimit të adresave që për bëhet atje, madje edhe partitë të opozitare sigurisht të mbështetura nga rendimi për politikat e tij për ruse dhe shterë për karshi dhe më në luftës që përndodhë në Ukrajinë. Para se të flitet për hapin në urës, patëm një aksionës të mund themi për mbylljen e disa pikave të postës në veri. Edhe kjo gjë kundërshtua fuqishëm nga BE-ja dhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Si pas jush, gjithë kjo punë e kryeministit Kurti apo qeverisë Kurti është ka të bëjmë me elektoral, apo ka të bëjmë me shtrinë e suverenitetit të shtetit Kosovës? Po, sigurisht qasja që faktikisht më shtet, po shtetit është sigurisht që ata thojnë që gjithmonë jemi të gatshëm edhe dëshirojmë të ashtim suverenitetit, kush nuk do të tështë i gatshëm, ose kush nuk do të dëndë, me që nga pala shqiptare që atjetë shtetit suverenitetit, por ka dalime në kuptimin e ndërmare e së hapave, disa thojnë që më mirë dhe tështë kjo suverenitet të bëjë se bashku dhe koordinuar me bashkinë ndërkombëtare, kurse të tjere thojnë që ne këto gjëra dhe këtë punë mund të kryjmë edhe vetë, mund nuk ka nevoj shumë për mbështetje ndërkombëtare, kurse qasja racionale thotë që Kosova është në regull që i ka mbyllë, le themi, disa prepika, veç në nërështë qashtja dinari dhe këtyre posta, më mendoj që Kosova këtu ka pas drejtë, sepse, le themi, e nuk është nëjë afektimi madhë, sepse qëtare sërbë që e të inveri, edhe ashtu e kanë kufirin me Sërbin shumë ofër, dhe në rrasë se një kërkesa vë shumë e letë që dile të ndaj kufirin dhe t'i marrin gjitha të ma benefite që i ushtërën, le themi, qëtare sërbë nga qeveria e Sërbis, dhe kjo nuk mendoj që paracet shumë, me gjithë se tek bashkia ndërkombëtare kjo ka paracit, le themi, një farë lloj kështu paniku, për shkak se sërbet zakonisht atje kërcënojnë me lëshim të territorit, sepse po na mohohen drejt atë kështu me radhë, gjëra e cila, le themi, nuk është as pak e vërtet, por politika e sërbëve ka qenë e tillë gjithmonë, kërkesat e tyre jo vetëm në Kosovë, po edhe në Kroaci, Slovenië, Bosnjë, fillimisht kanë filluar për një jetë më të mirë, për një, domthonë, po na diskriminojnë popujt e tjerë në Jugosllavi jo sërb, dhe pastaj e mbajnë kërkesa politike për territor, për zhvendim sa më të madh dhe marrje të territoreve, dhe karshi kësaj ka qenë edhe veriu i Kosovës, ku sërbët se duket edhe me një mbështetje tek një pjesë e Evropës, veçanërisht Francës, pastaj edhe Rusisë dhe disa vendeve, kanë në hatër në sugjestionime të tilla për shkutjen e veriut nga Kosova, dhe me qenë saja nuk është arritë për shkak se nuk pat mbështetje veçanërisht nga Gjermania, pastaj edhe Shtetet e Bashkuara, disa vende tjera mike të Kosovës, atëherë u rikonceptua ideja për një autonomi të sërbëve në Kosovë, që faktikisht disa lajme të caktuara u thanë që edhe në Maqedoni, një grupacion i sërbëve atje për 5 apo 6% sash, po kërkojnë të njëjtën edhe në Maqedoninë e Veriut, ose diçka të ngjashme, që faktikisht i bie që Sërbia nuk i ka humbur simon ato afshet e saj për territore ose për gllabrim të territore kur do të çmonë dhe në çfarë do aspekti që mund të kemi zhvillime të reja në Ballkan. Po faktikisht Ballkani është le të themi një farë lloj vatre gjithmonëshme e problemeve, vetë fakti që ajo është lënë jashtë nga BE-ja dhe zgjerimi ka ndodhur me një vonesë të madhe. Atëherë konsideroj që pikat më neuralgjike janë, le të themi, Bosnjë-Hercegovina dhe Kosova, dhe në këtë kontekst ndërkombëtar gjeopolitik të trazuar mund të jetë një rindezje, por
Aktualisht konsideroj që gjasat janë të vogla për faktin se bota ka probleme më të mëdha, veçanërisht problemi i Ukrainës, ku këto superfuqitë më janë të fokusuar dhe problemi i luftës në Izrael dhe Palestinë. Janë dy vatra shumë të mëdha të krizave, saqë nuk i bëjnë përshtypje bashkisë ndërkombëtare të kthej këtu nga Ballkani, por mundohet disi që situatën ta menaxhoj përmes asaj që një vështirësi diplomaci, le të themi, e kontrollit ose i pasjes së gjanave nën kontroll, po duke mos ba, le të themi, zgjidhje pragmatike. Po me qenë se bashkia ndërkombëtare është me prezidentin të këpori, gjasat janë më të vogla që të ketë probleme në Kosovë, në kuptimin e përgjithshëm, po në veriu në saj mund të ketë zhvillime të reja në rast se ne nuk sillemi, le të themi, me pragmatizëm politik dhe me një sqetësi, veçanërisht në koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse edhe sulmi i Banjskës, unë mendoj që është organizuar nga Serbia, nuk është organizuar vetë, ka pas aleat të brendshëm aty, dhe me qenë se u koordinuam, le të themi, kishëm një koordinim me aleatët, policia Kosovë, veçanërisht dhe Kosova në përgjithësi, e kaloi këtë sfidë më lehtë, sepse bashkëpunuan institucionet e sigurisë me ato ndërkombëtare dhe ai mision i keq i Serbisë për Kosovën përfundoi siç është më mirë për Kosovën dhe para mendoni mos kishim ne një farë lloj komunikimi se bashkëpunimi me bashkinë ndërkombëtare çfarë mund të bënte të Serbia me këtë spërderim në atë rast ose le të themi me mbytjen e disa civilëve ose pelegrinëve që ishin ardhur nga Serbia në atë nisht, pastaj të shfrytëzonte ata në ballinjat e media ndërkombëtare ose si muslimanët po bëjnë dhunë ndaj ortodoksëve serbë, dhe qëllimet politike dhe të qenë rëndë të parë në karshi në rasteve që le të themi Serbia gjithmonë i ka përdorur në Kosovë, madje që nga vitet 80-ta i gjithmonë logjika e serbëve ka qenë që të përdoret ai aspekti i kërkesës për një jetë më të mirë dhe për mos pasje të drejtave nga shumica shqiptare në Kosovë, dhe pastaj ato kërkesa gjithmonë janë kurorzuar me veprime politike që nga marrja e autonomisë së Kosovës në 23 mart 1989, dhe pastaj marrja ose e përjashtimi i shqiptarëve nga gjitha institucionet, krijimi pastaj Kosovës një shteti, le të themi paralel në drejtë lufta OÇK-s ku ne edhe atë fituam për faktin se ishim të orientuar drejt ka përëndimi dhe ma dje kishim një mbështetje shumë të madhe të bashkisë ndërkombëtare, vendeve të NATO-s, Turqisë dhe disa vendeve të tjera që vërtet gjitha fazat kanë qenë aliansë të mirë me Kosovën. Në ndërrua që të kënësi të e kemë në studio, falendit shumë. Falendit të juve për mundësinë. Të ndërrua me që kash për këtë emision, dhe takimin tonë të radhës, më imbeqë. I started the process on it. Kush janë ekspertët që të...